Mbrëmrëth orëve të vona të mesnatës është bërë heqja rreth rrotullimit në qendër të qytetit në Preshev. Xhelal Hasani, kryeshefi i Drejtoratit për Urbanizëm dhe Çështje Banesore, ka deklaruar se qëllimi i heqjes rreth rrotullimit në orët e vona ka qenë për të mos penguar zhvillimin e komunikacionit. Heqja e rreth rrotullimit në fjalë është bërë që të vendoset një rreth rrotullim tjetër në pozicion pak më afër për të mundësuar mjeteve të rënda të trafikut që të kalojnë më lehtësisht në drejtim të rrugës së Gjilanit. Në vazhdim ndiqni historinë e përgatitur. Mbrëmrëth orëve të vona të mesnatës është bërë heqja rreth rrotullimit në qendër të qytetit në Preshev, ku ky rreth rrotullim ishte vendosur më herët për arsye të rregullimit të komunikacionit. Kjo gjë është bërë e ditur përmes rrjetit social të kryetarit të komunës Shqiprim Arifi, i cili ka shkruar se rrethi i rakmijës, simbol i katraurës në qendër të qytetit, i takon se kaluarës. Tani pëson një zgjidhje thjeshtë dhe praktike, ndërsa Xhelal Hasani, kryeshef i Drejtoratit për Urbanizëm dhe Çështje Banesore, ka deklaruar se qëllimi i heqjes rreth rrotullimit në orët e vona ka qenë për të mos penguar zhvillimin e komunikacionit. Realizimi i kësaj iniciative është bërë si nevojë e kohëmshme për të gjetur zgjidhje adekuate. Heqja rreth rrotullimit në fjalë është bërë që të vendoset një rreth rrotullim tjetër në pozicion pak më afër për të mundësuar mjeteve të rënda të trafikut që të kalojnë më lehtësisht në drejtim të rrugës së Gjilanit. Është hequr rreth rrotullimi, me qëllim është lënë në orët e vona për të mos penguar zhvillimin e komunikacionit brenda kësaj pjese. Kjo ka ardhur si rezultat një nevoje të kohëmshme se mendojmë që ka qenë një zgjidhje jo adekuate teknike të cilën e kanë bërë projektantët edhe në funksionimin e saj ka dëshmuar se nuk është bërë një zgjidhje e tillë që i përgjigjet kushteve në teren. Ka pasur shpeshherë edhe bllokim të komunikacionit pikërisht në këtë pjesë, edhe kjo heqje e këtij rreth rrotullimi nuk është bërë që të eliminohet fare, por është bërë që të zhvendoset, do të vendoset një rreth rrotullim tjetër në pozicion pak më afër këtij, për të mundësuar sidomos mjeteve të rënda të trafikut që të kalojnë më lehtësisht në drejtim të rrugës së Gjilanit, edhe të mos vihet tërë të bllokimi, sepse ne shpesh jemi dëshmitar edhe vetë kur shohim se makinat e rënda kalojnë nga drejtimi këtej, kalojnë në krahun majtës, në kursin e majtës, për të vazhduar në rrugës së Gjilanit, që kjo është ka paraqitur këtë pengesë pikërisht e ka shkaktuar rreth rrotullimi. Ne thjesht po bëjmë zhvendosjen pak më këtej për të mundësuar makinave të trafikut që janë me gjatësi të mëdha, me gabaritet të mëdha, që të kalojnë më lehtësisht në drejtimin e duhur. Apelojmë tek pozicionet e komunës tonë, të cilët e frekuentojnë këtë pjesë, që të jenë kujdesshëm në këtë pjesë derisa të vendoset rreth rrotullimi i ri, por gjithashtu apelojmë edhe tek pozicionet që mos bëjnë parkimin e veturave të tyre në rreth rrotullimin që ndodhet në këtë pjesë, sepse është e ndaluar edhe me shenjat e komunikacionit, por edhe me çdo normë, kështu që duhet ti respektojmë ne rregullat që të zhvillojmë një trafik normal në çdo pjesë të qytetit. Sipas zyrtarëve të pushtetit lokal, ky vendim është sjellur nga Këshilli Komunal i Preshevës, ku së shpejti do të bëhet edhe rreth rrotullimi i ri.